Presidenti serb Aleksandar Vučić pranoi marveshjen europiane për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe më pas aneksin e saj në Ohër. Edhe pse kjo interpretohet nga opinioni si një njohje jo formale Kosovës, kisha ortodokse serbe ende nuk po deklarohet. E vetmja gjë që dihet është se të premten janë krye lutjet. Dhe kjo është e gjitha. Siç shkruan portali serb Nova, Vučić ka theksuar vazhdimisht se është duke u konsultuar me përfaqësuesit e kishës ortodokse për zgjidhjen e çështjes Kosovës. Pas një takimi në nëntor 2022 me patriarkun Porfirie, ku tema e bisedave ishte Kosova, të cilën kisha ortodokse e konsideron si pjesë të patjetërsueshme të Serbisë, presidenti serb deklaroi se ata janë të vendosur që të mbrojnë fuqishëm dhe bashkarisht interesat vitale, kombëtare dhe shtetërore. Më pas në muajin dhjetor, patriarku Porfirie deshi të vizitonte Kosovën, por Prishtina ja ndaloi vizitën derisa ai të dënoi vendosjen e barikadave në veri. Pas në rryrjes së ministrit të ri në qeverinë e Albin Kurtit, Nenad Darashić, në muajin janar patriarkut ju dha viza, por ai nuk shkoi në Kosovë. Më 20 janar patriarku dhe kryepeshkopët shprehën besimin se Vučić nuk mund të pajtohet me asnjë kusht që synon vendosjen e pavarësisë Kosovës. Më tej pasuan negociatat e BE-s për propozimin europian për marrëveshje, të cilat të dyja palët e pranuan fillimisht në Bruksel dhe më pas në Ohër. Kisha nga anë e saj nuk u deklarua dhe çfarë po ndodh brenda saj është një pikpyetje madhe. Me të drejtë tani lind pyetja, çfarë do të ndodhë me pronat e kishës? Edhe cili do të jetë fati i më shumë se 1300 manastireve, kisheve dhe objekteve të tjera të kultit ortodoks.